Në një njoftim zyrtar, policia e Durrësit ka bërë me dije se po vijon operacioni kundër krimeve mjedisore, zaptimit të pronës publike në plazhën, dotjes së mjedisit dhe ndërtimeve pa leje. Në këtë kuadër, janë zhduar kontrollet në zonën bregdetare nga policia e Durrësit, në bashkëpunim me Inspektoratin Kombëtar të Mjedisit dhe Territorit. Kështu, në fshatin Rinia është konstatuar një ndërtim i palishëm, rekonstruksion i lëvizshëm në një sipërfaqe toke pron publike plazh. Në vijim të veprimeve, u procedua në gjendje të lirë shtetasit me iniciale AH 28 vjeq, AM 21 vjeq dhe AM 31 vjeq. Gjithashtu, në bashkëpunim me i komëton, u shem një objekt i ndërtuar paleje dhe u vendos masa administrative 20 milion lek të vjetra. Materialet i kaluan prokurorisë të retit gjyës të për veprat penale ndërtimi palishëm dhe dhënjë ndimës për ndërtim të palishëm.